Okej, okay, kemi nisur një pjesë të dytë tani të bisedës, sikurse e shikoni me mua është Altin Goxhaj, avokat, aktivist, po mund ta quaj pa frikë dhe pa drojë dhe antikonformist. Në një sens, nuk e di nëse Altini bie dakord apo jo. Po ti shtosh dhe fjalë antisistem është fiks. Antisistem, okay. kur do ndalosh? Kur do pushosh pak në kuptimin e drejt të fjallet. Sistemi me sa duke të shumë e fuqishëm, unë do vazhdoj deri në fund, se s'kam qa bëjt. Okay. Dhe se jam antisistem, sistemi do vazhdoj, unë do vazhdoj. Ti je antisistem, kur ke parasysh sistemin, një cilësim sistemi, është apo sistem global, antisistem tërsi? Sistem global. Okay. Është një sistem i tërë, është një sistem që këtë javë do si tush prodhoi edhe lajmin më absurd që në shtetin Koloradus, Trumpi i ka nequr të drejtën të kandidoj për president, pas një fakt, pas një provë, thjesht me një vendim të një gjykate, pa u referuar asnjë bazë ligjore. Jemi këtë botë, kjo është bota që jetojmë. Unë dua që ta bëjmë çik më të përtypshme për publikun, atë që ti di shumë mirë, po që shumë njerëz nuk e din shumë mirë për shkak se nuk janë të ajhurnuar. Edhe unë s'e kam ditë. Okay. Edhe unë s'e kam. Unë personalisht në brendin time po e bëj shumë thjesht, gati vulgare. Dikur, në një mosh shumë të hershme të rinisë time, gati adoleshencës, adhuroja dy, kur fillova të pëlqej politikën, ose të kuptoj që është politika, ose paka shumë njëhja diçka nga politika botërore, adhuroja Reaganin shumë, dhe përrjedhoj edhe Republikanë, dhe Realin e Madridit. Dhe ti pas ke qenë perfekt që në mosh vogël. Po pse e bëra këtë parantezë. Reaganin, dhe Trumpi më duken shumë larg njëri tjetrit ndërkohë. Nuk ka gjë më të afërt se. Ma lër ta them unë gabim dhe ti më korrigjo pastaj. Okej. Okay. Për shembull, Reaganin e admiroja sepse më dukej shumë popullor, shumë karizmatik dhe jo megaloman. Nuk e di pse ky më duket megaloman, edhe më duket shumë egocentrist. Je sakt kur e thua megaloman dhe egocentrik, por jo gjithmonë këto veti mund të quhen negative. Ta them arsyem pse, jetëm në botën e TikTokut. Në botën e TikTokut ti nuk mund të komunikosh dot më si Reagani, se s'ke me ku komunikon. Vetëm stili Trumpit është ai që ka investuar 30 ca vjet në atë stil, që ka arritur të krijojë komunikim. Do të thënë, është rruga për të arritur. Ai është megaloman dhe egocentrik, jam plotësisht dakord me ty. Megalomania dhe egocentrizmi i tij është e vetmja armë, është e vetmja kokdashi që mund të çajë këtë establishment kaq. Mos është standardi i kohës jetojmë megalomania edhe egocentrizmi, se nuk është vetëm Trumpi. Që të rrim ke egocentrizmi, okay. Unë kujtoj një libër shumë të rëndësishëm 1918-ës, e ka bërë Oswald Spengler, quhet Rënia e Perëndimit. Ai thot, 100 vjet thot, do të dështojmë për shkak se kjo demokraci është ndërtuar me themelet gabuara, është demokracia paras, bankat kontrollojnë politikën, e jo populli përfaqësohet me politikanëve dhe të kontrollojë politikën. Dhe mbas 100 vjetësh, thot ai, 1918 e libri, do vi koha Cezar. Ai nuk i quan, as megaloman dhe as egocentrik, por Cezar. Okej. Tani, me njëherë, se ti ma hapë aq shumë bisedën në kuptimin e mundësive që unë të pyes. Am prezentove si antisistem. Okej, okej, dakor. Po, ky sistem. Për koincident, bisedova me Ergys Mërtirin pak më përpara dhe u preka tani në subkonshiencën e afërt. Më këthej që kontrollohet nga bankat sistemi. Totalisht. Jo sot. Qindra vjetë. Për shumë ti se ke dëgjuar kur fjallën City of London. Ti ke dëgjuar vetëm London City. Exact. City of London ndodhe në Londër. Êshtë 2 kilometra, 2 mile kuadrat, dhe quhet to Square Mile. Ky është një qytet për 800 vjetësh. Është si Vatikani. Asnjë se di që është aty. Ky drejton gjithë politikën e botës, luftrat. Sepse ky ka dhe bankët më fuqishme në botë që ka prodhuar gjithë bankat e tjera, quhet Bank of England. Që gjoja goditi Sorosin në 92-shin. A pse është me gjoja edhe kjo? Gjoja e goditi Sorosin në 92-shin. Ishte skenari i... Ose, si më thënë... Inside job. A, okej. Ishte arsye politike. Pra, doishin të vinte Tony Blairin pushtet, duhet godisnin konservatorët, goditën atë 10 miliard pound të garancisë mikrokreditit dhe rrëzuan shtresën e mesme për 3-4 vjetë dresa solën për 8 majtës dhe djathës. Njerëzve në Shqipëri, Altin, ndoshta edhe intereson, po kam përshtymi që nuk i intereson ai shumë se që ndodh në Londër, që ndodh në Paris, që ndodh në New York, edhe pse mund ketë derivatet të tyre, pra të ndikimeve, indikacionet të tyre në mënyrë të drejtë për drejtë, të rëthorët edhe për Shqipërinë. Po letë vim pak në një moment të vogël tek Shqipëria jonë.
Po në Shqipëri e kontrollojnë sistemin bankat? Ja, bankat në Shqipëri janë thjesht instrumente as tush të dorës dytë, në shkuptim. Sepse urdhrat, vendimet, ajo çfarë ndodh në Shqipëri komandohet se tush nga një network që ka kapur tashmë Shqipërinë, që deri diku deri dje negocionte me Pal, por sot është ai që financon dhe Pali detyrohet të bëjë atë që do ai. Okay. Ne kanë fjalën për mafin Soros. Ai e kontrollon Shqipërinë dhe ka ekuilibër plot me bankat, me sistemet e mikrokredisë etj etj, që do të vazhdojnë të shpopullojnë Shqipërinë. Dikush që të dëgjon her pas here, ti je personazhi më tipik që personifikon gjithë ata njerëz që janë anti Soros në filozofinë e tyre. Kur më shef surratin kujtohet Sorosi. Kur dëgjon emrin kujtohet fytyra pastaj fjala Soros. Për fat nuk ngjan. Po i kujtohet si fjala Soros. Identifikohet ideja, asociohet pra me mendimin. Ata që dëgjojnë dhe që nuk janë fare as pro Sorosit as kundër Sorosit thonë ore, mos ke krijuar një ide fikse për Sorosin dhe ti nuk ndryshon dot, pra si përgjigjesh ti njerëzve që mendojnë? E kam gjetur përgjigjen. Ma thuaj. Kur këta kujtohen të flasin për Soros, unë them, po këto ja kam thënë para 10 vjetësh. Sot po flet Trumpi, thotë që ja ka hequr gjykata e Colorados drejtën për të pasur emrin në listë votimi, në fletë votimi. Po ndoshta edhe për shkak gjyqit. Dhe ai thotë, jo, unë e pash vendimin si i lajm. Vendimi i referohesh faktit që Trumpi ka nxitur trazirat e 6 janarit 2021. Ndërkohë që s'ka një vendim kongres, ndërkohë që s'ka një vendim gjykatës formës prerë. Pra, ata janë marrë me presupozime. Por ai thot Trumpi vetë dhe gjithë stafi i tij dhe gjithë Partia Republikane që mbrapa kësaj gjykate dhe mbrapa këtyre personazheve janë paratë Sorosit, të cilët i kanë investuar për të marrë atë pozicion. Tani kur vjen puna diskutojmë në Amerikë, me zgjedh presidentin e Amerikës me fjalën Soros, njerëzit e kanë si thosh mbase të pamund ta kuptojmë ç'ne un me Sorosin. Po un kam kaq vjet që them që ky Soros nuk e ka vetëm me Shqipërinë. Sepse e Shqipëria është thjesht një çiftlik i vogël. Është një kontekst më i madh dhe me dy fjali për ta mbyllur çështjen se si e perceptojnë njerëzit fiksimin tim me Sorosin, unë nuk kujtoj vetëm kaq. Kur un flisja për Sorosin në botë kishte 2-3 vjet gjithsej. Që botonin. Dakor. Sot ka ndryshuar gjithçka. E kuptoj. Po çfarë dëmi kemi ne në Shqipëri nga Sorosi? Për shembull, un jam në Librazh ose në Kukës dhe them Moraltin, ç'më duhet mua Donald Trumpi dhe Sorosi, se un kam të groshën që do hasonte, kam ca fiq that, si t'ja bëj për gjelin e vitit të ri, pra në një sens. Do ta ndërtoj në dy fjali. Okay. Fjalia e parë është një fjali e famshme e një nga grafikave më të bukura të luftës dytë botërore. Okay. Ku tregon zyrtar të lartë nazist, nuk i mbajmë mendem atë konkretisht krahët e djathtë të Hitlerit, në një kamp përqendrimi, njerëzit që po i shohim mbrapa telave me gjëma këta duke ecur. Nëse ti nuk ke interes për politikën, ka interes politika ja, për ty. Fjalia e dytë është, pra, fabula e dytë është, arsyeja pse Shqipëria sot është bosh, dhe në ato qytete që the ti, që nuk je më aty, se s'ke si ti, nuk ka më njerëz, po boshatiset çdo gjë. Ka të bëjë me një agjendë të perceptuar nga unë në vitet 2014-15, që quhet agjenda për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë dhe ripopullimin e saj me skllever nga Afrika dhe Azia. Ky është një projekt i viteve 2040, okay. si finale. Atëre mbyllet. Cikl. Si cikl i plot. Pra që nuk do ketë më shqiptar, nuk do ketë më Shqipëri, se Shqipëria vjen nga fjala shqiptar. Ka do kemi ne, se tani vjen. Një emiratis. Emri mund të rri, emri mund të rri. Po jo, rëndësia e emrit mund. Ça do jemi ne substancë? Un kam vendosur se jetoj këtu edhe ti besoj. Jo. Nuk, do ikesh dhe ti? Jo, nuk e dim, nuk e dim ç'do ndodh me ne. Okay. Nuk e dim. Okay. Emiratet e Soros do të quajë. Si një lloj si thosh çifligu periferik, ku Rama kishte detyrë ta shpopullonte, dhe Erion Velia ta ripopulloi. Okay. Është me dy faza proces. Po mirë, këta zënë përjetshëm pushtet, nuk më del logjika. A do jenë përjetshëm pushtet? Kjo do varet nga njerëzit. Jo, unë thash nuk do jenë. Jo, kjo do varet nga njerëzit. Është e njëjta pyetje që bëhet edhe për Amerikën. Në çfarë Trumpi nuk fiton këtë herë, në zgjedhjet e 2024-s, nuk i dihet fati Amerikës dhe i botës. Që do thotë askush nuk e di asgjë. Ne nuk dimë, shohim skenar, por rezultatet nuk i dimë. Dhe kujtoj fjalën e një generalit madh amerikan që jepte leksione në universitetet e veta, ma ka shpjeguar një nxënës e tij, çfarë do të lexoni, çfarë do strategjie të bëhet, çdo luftë vendoset fati i saj në fushën e betejës. Okej, gjithmonë më ikën, unë do përpiqem të tërheq tek ajo që kam interes tek këtu, tek vendi, po do të pyes edhe pak për Trumpin, se më intereson edhe për kulturën time. Për Trumpin, për atë që ndodh në Amerikë. Ka pasur ciklet ndryshme Amerika, ku është drejtuar nga demokratët dhe republikanët.
Si e shpigon pafuqinë e republikanëve për ta shpërbërë këtë njëri që quhet Soros ose këtë rrjet që quhet Soros? Është pa shpërbësh. Është i beti e humbur që është i neutralizuar, më i shpërbësh. Ai do vazhdoj. Sepse është pjesë e sistemit ADN së elitës globale. Sot është i përfshirë si një virus i përfshirë. Një ADN e përfshirë brenda ADN-së. Pra në kuptimin e republikanëve janë pjesë e lojës apo? Ishin ose më sakt neokonset, ata që ishin kundër Trumpit. Okay. Modeli i ri i konservatorizmit sot në botë, që është një, si thosh, një gjë e re, është një lloj i ri, nuk ka lidhje me atë të shkuarën, as me kohën e Reaganit, për shkak se konteksti ka ndryshuar, koha ka ndryshuar. Është në fakt një mënyrë e re të perceptuarit ku kthehen mbi bazën e parë diskutimit, çfarë është e madhe dhe e djathtë. Okay. Që kjo vlen mbas edhe për Shqipërinë. Po jo në kontekstin e historisë tonë. Po pastaj që mund të kemi të majtë të djathtë. Pra, jo në kontekstin e historisë, nuk ka. Koncepti është na kanë gënjur në shkolla, në libra dhe në televizione, sikur e majtët dhe djathtë ndahen nga mënyra e pasurisë. Pra, të djathtët mbrojnë pasurit, të majtë mbrojnë varfrit. Në fakt është pa lidhje fare. E vërteta është vërtet ka dhe efekte pasurore, po janë pasoja. Thelbi është liri apo kontroll. Shtetë që kontrollon apo liri individuale që si thosh që gëlon. Lirinë e kanë konservatorët apo? Liria është themeli i gjithë bazës të debatit politik të sotëm. Mbi atë, pra centralizim apo kontrol, liberalitet? Jo, kontroll. Po kontrolli centralizimi është një kuptim. Është se ai mund të jetë kontroll horizontal. Okay. Por e rëndësishme që është kontroll apo liri. Dhe ky thel i kësaj i këtij diskutimi ti jep edhe rastin shqiptar për ta kuptuar. Pse jemi në antisistem? Ç'kemi ne që themi jemi konservatorë? Sepse ne ndihemi krejtësisht thosh të qartë që dikush ka marrë vendime për ne. Ndalo pak. Pa. Ne kush? Konservator. Njerëz që kanë pikpamje të ngjashme. Ka në Shqipëri? Plot. Unë jof plot. Unë me ata rrim më saktë. Po ku ja unë si njoh? Pse si prek? Pse si shoh? Pse s'më thon? Pse s'më flasin? Jo mua personalisht, pra ti. Ti apo emra që ti e njeh që i ke këtu. Okej. Okay. Në televizionin tënd. Kush? Redon Meksi. Armir Shkurt. Ah, okej. Okay. Mare. E ke këtu. Armir është zënë punë tjera ndoshta dhe prandaj nuk vjen koha për konservatorizëm. Pastor Akil Pano. Është, është. Po, pastori po, është vërtet. I deklaruar publikisht. T'i jap emra të tjerë, Endrit Reka, për shembull. Bledi Dika. Shiko, ti po merresh me kur unë të pyet, a ka kisha parasysh masivitetin, jo identitete. Nuk kam parasysh identitete, se po përmendëm do të vojë 30 deri 50 do të thotë. Jo, fjala konservator është një. Okej. Okay. Por fjala është vetëm etiketë. Okay. Malli ka marrë një etiketë tre, quhet konservator. Okay. Po këtë e ke kudo. Mund të them që populli shqiptar është konservator, i gjithë. Me një pakic 15%. Mbi çfarë? Mbi pikpamjet, mbi tradicionalitetin, mbi moralin, mbi kulturën, mbi familjen, mbi nevojën, mbi familjen. Do të pyes pas pak për këtë. Këta njerëz që kam nxjerr këtu, i kisha edhe pak më përpara. Në një mënyrë që na kanë sjellë këtë farë deri te. Në një mënyrë ose në një tjetër, gjithë këta e kanë takuar nga një Sorosit. I kanë rënë nga mungon djali i tij këtu. Jo Aleksi, Erioni. Ah, jo, mirë, në rregull. Ai është çik më i vogël se këta në kuptimin e nuk më dilte edhe ekrani për atë, kështu që s'ia vlen të t'i jap javën mendje. Këta gjithë për kasin e shkuarës. Pse? Sepse e kryen detyrën, e kryen ciklin. Po. E kryen misionin. Po kur mbaron e shkuara? E shkuara mbaron në momentin që ne do shohim, ne do shohim. Mos haro, më ke thënë 2040, ha? Imagjino. Jo, jo, ajo ka të bëjë me ajo ka të lidha unë me këta. Që ne të dy nuk e dim ku do jemi. E lidha unë me këta. Po këta e kanë mbyllur shpejt, këta e kanë punë të përkohshme. Ky po lufton të bëhet president me kompetenca Vučići. Ai atje mezi po pret largohet nga Shqipëria. Ai atje kush se ti të kuptoj dhe njerëzit. Luli. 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 Po Luli. Pra, ti thua që Rama po lufton të bëhet president me kompetenca Vučići. Pra do ndryshoj kushtetutën thua? Do japi vetes Luli. Okej. Ka kërkuar për llogarit Ramës. Okej. Berisha po mundohet mbijetoj, po është ke parasysh në faza të paqarta dhe vetë e tij, pra e di që duhet rezistoj se s'ka ç'bën tjetër, është në qoshe dhe s'ka ku lëviz. Ilirmeta po mundohet negocioj për të shpëtuar. Por e keqja që po vjen është mbrapa krave të këtyre, dhe këta e kanë provuar. Okay. Janë të rinjtë të tyre. E kuptoj këtë. Luli nuk është tiri. Luli është tranzitor. Është brenda. Është një ramizë. Po, është një ramizë. Fix, fix, far, ua, si e ke gjetë. Exact. Është tranzitor. Exact. Ai po shumë po përgatitet të kaloj vulën tek Utsorës, për shembull. Okay. Rama po lufton fort që të mos i japi Velies mundësi të jetë kryeminist me kompetenca të Edi Ramës, por me kompetenca Brnabiçi. Po, e kuptoj. Rama kërkon të bëhet Vučić. Me ta kërkon të shpëtoj, jemi një situatë tillë. Këta nuk janë ata që mund të diskutojmë për të ardhmen. Këta diskutojmë sa duash për të shkuar. Jo, problemi është që
bie dakord me idenë tënde që këta janë e ardhmja, por në një kuptim janë e tashmja dhe për sa kohë janë e tashmja. Janë e tashmja. Nuk e përjashtoj dot që mund të jenë edhe tashmja. Tashmë zgjasin, zgjasin një vit, 5 vjet. E, po kjo është Por gjithsesi këta nuk e ndalojnë dot orën e historisë, që këta janë në ikje. Okej. Okay. Rama mundohet thash të siguroj një mandat pushteti mbrojtje, që quhet president me kompetenca kryeministrore, por jo plotësisht. Altin, për fat mirë ti je i drejt për drejt, dhe unë gjithashtu përpiqem, ti i njeh këta njerëz. Ndoshta dikëm shumë më afër. Nuk ti kënjof më pak. Në një kuptim. Të kam parë që ke besuar tek ata her pas here. Pra nuk mund ta them. Nuk mund ta them ke besuar. Jo, fjalë besim. Un kam pas ose ka, je investuar në një kuptim në një kod faktuar. Para 20 vjetësh nuk më interesonte politika dhe kisha lidhje pragmatike për shoqërinë civile që më interesonte. Po këto 20 vjet kam hap syt për shkak të përballjes time që kam pas me networkun Soros. Dhe marrëdhëniet e mia me këta janë kondicionuar gjithmonë vetëm nga një pikë. Sa mund të jetë dobishme marrëdhënia me ta në ato që unë e quaj kauza kundër Soros. Okej, po dakord. Do të thënë ka qenë një marrëdhënie dikur me Ramën, pse ka qenë një marrëdhënie kur edhe Berisha dhe Basha ishin bashkë, ti u afrove, u atashove më shumë me ta me idenë që opozita do ndryshoj, të paktën këtë perceptim kam patur. Ti ke marrë mikrofonin, ke thënë disa gjëra të ndryshme nga ato që thonin gjithë jesmenët e Berishës dhe të Bashës në ato moment. Pastaj doli Berisha në vete, ti u atashove me grupimin që ishte anti-Basha për shkak se ti mendove që Basha është me Sorosin, me Ramën. Ka... Pastaj të zhgënjim, duket prapë edhe Berisha apo të ka zhgënjur apo. Fjalë zhgënjim është fjalë e madhe. Po unë okay. them që Berisha si ka mbajtur një fjalim përball në sytë në shtat korrik. Po. 2022. Po. Kur ne formuam Frontin e Shpëtimit Kombëtar. Po. Kjo nuk është më opozita kauzave të shitura. Po. Dhe ne jemi këtu për ballë Sorosit. Gjithë marrëdhëniet e mia me Lulin, të tilla kanë qenë në fillim fare, deri në 2014, pastaj i ndërpreva. Sepse pashë u takua me Sorosin. Me Ramën kam pas marrëdhënie shumë të mira më normale, vitet 98-2003. Në atë kohë ende nuk isha në një sitush interes politik, e shifsha më tepër në pragmatizmin e organizatës së drejtorëve aty për aty. Nuk më intereson politika në atë kohë. Nëse ti e mban mend ka qenë vitin 94 nxjia një gazetë na politika. Dhe kjo gazeta a politika përfaqësonte mënyrën se si unë e shifsha botën. A politika. S'më interesonte në atë kohë. Po kur ty s'intereson politika, intereson politika për ty. E tham. Po. Këtë e tham. Më the që Berisha nuk të ka zhgënjur. Jo. Isha në dilemën e madhe. Do e bëj, do e bëj. Ja kam thënë televizor para se dilte konferencë shtypin, kur i dha nongratën atë natë. Atë mas ditë më sakt, i kam thënë që ke vetëm i rrugë, shok e biblioteka jote, merë librin Fausti të Goethes, lexove edhe i herë, vedi që e ke lexuar, po lexove edhe i herë, se Fausti bëri pakt me djallin, siç bëri ti me Soros. E vetëm i rrugë që shpëtonte shpirtin. Bëri Berisha pakt me Soros, në? Basha është aty, për shkak të paktit 2005-s Berishës me Soros. Okay. Dhe Basha ishte si thosh zgjedhja e Berishës në tre kandidatë të Sorosit, që do të ishte i ardhshëm i PD-s, që prandaj vuri kryetar Kopi, se Kopi ishte krijesë e Soros. Dhe unë i thash Berishës, po të lexosh Faustin, Fausti shpëtoi shpirtin e tij. Kishte vetëm një rrugë, ti bënte mirë popullit vet. Por nuk e dia do e bësh dot. Dhe unë kam qenë gjithkohës më përpjek deri në fund, sepse projekti jonë ishte shumë i thjeshtë. Të rrëzojmë Rion Velin. E vetëm një rrugë, për të zuar Rion Velin, të bashkojshim gjithë opozitën dhe qytetarët në një front madh me një kandidat, për shkakun si Ilir Adi Mehmeti. Okay. Që ishte një figurë, jo ndonjë politikan i madh, por ishte gri aq sa duaj, për të mbledhur gjithë përfithur një model i ri kret, një model kret tjetër. Dakor. E di ti flet dhe un përfituroj sikur ti jam Berisha dhe them e moraltin, moraltin. E di se çfarë më thua, e di dhe Fausti. Jo, se lë dot vetja vet ato. Un e besoj këtë që the ti. Atë nuk e lën modeli i ti, po nuk e lën jo vetëm modeli i ti. Po. Nuk e lën dhe shkurat. Që do thot historia e kësaj kënete të madhe janë të gjithë ta kanë zënë rrënjë në baltën e kënetës dhe nuk dalin dot. Çfarë do të bëj Berisha? Ata themi sigurisht, çfarë do të bëj Meta? Por e çfarë të duan le të bëjnë? Eksakt. Është e pamundur. Është një soj si ti thuash një unuku, ti do bësh fëmijë, nuk e bëjnë dot ta, nuk e prodhon dot liderin e ri, nuk prodhon dot leadershipin e ri, se nuk do të prodhon lider, po do të prodhon leadership. Të prodhosh lider është gafa më e madhe si fjalë. Unë i referohem një, si thosh, ati të madh të mendimit të tranzicionit. Azeflut. Unë nuk mendoj se kam mendje më brillante se ai për të qenë aq i ftohtë dhe aq i saktë në një kuptim tre kohësh. Para luftës, kohën e komunizmit edhe tani se çfarë na pret po. Dhe ai nuk tha kur lider, nuk tha kur prijes. Ai fisën shumë gjithmonë. Edhe për të keqen dhe për të mirën.
Dhe unë se arroj kur fjalin e ti, që e kam edhe, si tu shtetë motiv, gjithas të angazhimin sotëm, thot, me andru trunin këti popli, duhet me uformue një qet intelektualisht me formim përëndimor. Po formim përëndimor e ti ishte konservator, po të zosh libën e ti, është shumë konservator. Pra i ka pas një vizion kur ka thënë këtë gjë, po pra po. Shumë si, jo prijes. Po pra qartë. Dhe çfarë fjalë absurde tha? Qet intelektualisht. Kur e shef është paradox, ta shpërthesh në... Se qetan vetë vete... Së mund tjetë me intelektual. Por a i thot, vetëm kur intelektualet të arrin të heqin gjëmbat dhe të bëhen basi, nuk bëhen do të bashkë vrasin njëri tjetrin, vesh atëherë mund shpëtoj kjo vend në përmjet një qete intelektual, pra në shumës. Këta këtu kanë pas vetëm i detyrë, në konsensus nërkomtar. Jo vetëm, si tush, me ata të përëndimit, po dhe me këta që na rrethojnë. Detyra atyre ka qenë mos e lënë Shqipërinë kur të ketë një klasë të re politike, ose mësak një elitë të re politike kulturore, sepse ata e shifnin atë gjithmonë, si thush, vrasëse për egocentrizmin dhe interesat e tyre të vogla. Sepse po ta shofësh, ndryshe nga Rama, Berisha, Basha, Meta, janë biznesmen të vegjël. Rama është, si thush, CEO e një korporate, ndërkombëtare. Dhe sillet si i tillë. Këta sillen gjithmonë gjithë. E shikon Ramën në një dimension tjetër loje nga këta të tre. Rama është zgjedhur aty ku është edhe për arsye jo rastësore, do thoya sepse nuk ka rastësim këto gjëra, ka determinim, po Gjorgj është bërë mik me Ramën vitin 97. Personalisht, i kanë gjithë. Dhe Rama i është gatitur të shfaqet Sorosi si i afti që mund ta shkatërrojë këtë vend, ta shkretojë këtë vend. Okay. Të gjithë atyre kanë paaft për të bërë atë që bën ai. Mirë. Pse i intereson kaj shumë Sorosi ta ti the do shpopullohet ky vend, nuk e the këtu për herë të parë. E thua në mënyrë të përsëritshme. Ma ka ish Facebooku të... atë opsioni, se kishte një opsion thoshte çfarë ndjen, dhe unë gjithmonë ndjeja xhendën e ma ka ish opsion, se the prej 10 vjetësh. Sigurisht 7 vjetësh. Unë do të them në mënyrë dashamirë se dua të them që inshallah nuk ndodh kjo që thua ti. Do Zoti afus kot. Do fatkesisht ja fus kot them në një moment, po pastaj del. Do vëm dash Zoti del ti keq, se më mirë të humbësh ti se sa të humbim ne. E di si quhet kjo? Po. Mallkimi i Kasandrës. E dinte që sot dëgjonte njëri, por do ta thoshte, asisu ta pranonte dhe do të ndodhte. Po, okay. Tani un mbetem prapë te kjo, dash Zoti ty nuk të del kjo historia. Do Zoti. Se pastaj ti do marrësh vlerat e një parashikimi të jashtëzakonshëm, por fataliteti do jetë... Nuk është merit, është dhimbje. E, do bëmë, merit e dhimshme. Gjo, të shofësh i gjë dhe ta thuash, nuk ka asgjë të bukur, është vetëm e të mërshme. Si ti po shef një tragjedi, ti po shef një genocid. Dhe po e parashikon. Ajo që po mendoja ndërsa ti flisje, më thej që në Shqipëri ka konservator. Edhe nuk është se nuk e besoj këtë gjë. Mua vetë do më pëlqente që të kishte vërtet një... Kemi bërë një test në këtë muaj. Një grupim që ta përfaqësonte... Po, kemi bërë një test, jo, që një shtator. Shikom, dorin, se duhet që ndrojë dhe pak jo, kemi pas të ftuar edhe 20 vetë në podcastin tonë. Kemi pas 50, po 20 për e tyre. Të gjithë me pikpamje, fjallësisht konservatë. Okej, okay, okej, dakor, nuk duhet të gjithë intelektual, avokat, problemi është, ndoshta janë njerëz të cilët kanë atë, si më thënë, identitetin e vetë, kanë vështirë të grupohen ose të angazhohen në grupime. Unë tani do nxjerr një foto të familjes. E kam menduar që para se ta fillojmë bisedën, do ta pyes Altinin se dia që do dilet të shpopullimin. Ti e di më shumë se sa unë, biles me siguri do më iluminosh dhe mua me prindin 1 dhe prindin 2. Pra, ky burri quhet prindi, ndoshta prindi 1, meqë është krye familjari dhe gruaja, kishë më shumë abit që të ajo prindin 1 dhe kjo prindin 2. Ose, po këta dy, se këta halli këtyre është arsë. Këtu është, nuk ka së një rëndësi se si në do e qunin babin dhe mamin, në rëndësi se do e qunin ata. Dhe lufta është këta. Këtoja do e të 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 të. Gjithë themeli agendës LGBT në botë, ku do që është prej vites që funksionon, ka vetëm një objektiv. Të zhbëj shoqërinë e vjetër për ndërtuar një shoqëri të re. Që do të thotë shpërbëj familjen, se këshu i bje, se themeli familjen. Për di kur shkuar, 1885, është themeluar një organizatë që quhet Shoqëria Fabian. Në vitin 1920, ndërtuan ideologjinë e tyre në bazë një libri, Rendi Ri Botror. Hartor, një nga autorët që ti e një, Herbert Wells. Kështë u bëtë tekst, pastaj u bëtë tekst i bazë historisë gjithë botën, shpëna gjitha shkollat. Në vitet 1960, këta e ndërtuan, si tush, network-un e tyre në gjithë akademit, universitetet. E kështë si filozofi, le themi. Ajo që ndodhë sot është kjo që Shqipëria
ngjan një ishulli, shumë periferik. Po. Tsunami në shofim, por kemi kohë të ndalojmë të keqen tonë. Pse ti di çfarë tsunami? Tsunamin mjafton ta dish përpara dhe ti shpëton prej tij. Merr masat. Po qartë, po. Shqipëria është e tillë. Shqipëria ka krijuar këtë imunitet. Unë mendoj që ne jemi një vend që e kemi luksin. Si tush, ta gëzojmë këtë liri, ne e kanë thënë... Për shkak traditës, po thua, ose mbi bazën e traditës? Edhe traditës, por dhe se ne e pam të keqen me njëhershme, nuk e shofim pak nga pak, e shofim blok. Për shumë, festivali këngës të ditë ka një këngëtar mashkull, që po tash është një trup shumë i formuar mashkulli, me fustan femre, që dhe këndon. Kjo stonon... Pas kam qenë me fatë që se pas kam pa, okej... Kjo stonon totalisht, po tash është në sytëve opinion publik. Nuk e mbron dot kush. Ky është një avantazh jashtëzakonshëm, po kjo është si thosh mundësia që na ka dhënë Zoti që të jemi mbrapa, por ndër kur jemi mbrapa dhe shpëton. Okej. Ti je një njerëz që përvetëse e do lirin, lufton për lirin, po shpesh gjendesh në betejë për ta mbrojtur lirin, pra. Jo vetëm tënde, ëh, edhe tjerëve, sakt, sepse edhe më sakt të tjerë mbrojnë. Eksakt, eksakt. Po edhe tënde me një kuptim. Kam si mbrojnë, më të mbrojnë se e kam unë se ka kuptim. Tani çështja është që vim te një debat substancial, thelbësor, bazik, që prira ime seksuale, orientimi im seksual, mund të jetë i privuar dhe ti s'po ma mbron lirin mua, ja. Ose po ma... Kështë kesh kuptimi ma. Ma ma shpjegoj. Nuk njof as një konservator që nuk është dakord që se si të bëjë qëfar dojnë me trupin e ti. Nuk njof. Unë? Konservator, më falë. Intelektuar. Nuk po flasë si konservator, dani. Jo. Po flasë si... E kuptova. Për gamën e njerëzve. Liria e njerëzit për të bërë cilën e tij të jashtë zakonshme dhe është e shenjtë. Nuk ka të drejtë kusht t'ia cënoj. Okej. Nuk bëhet ky diskutim nga ana jo. Kjo është shpikje e tyre, ka shpikur fjalën homofobi. Ne kemi vetëm një problem. Kur kjo nuk kthehet më në një çështje sjelljesh personale të individit, por kthehet në një agent imponuese, indoktrinuese, sidomos tek fëmijët e vegjël, okay. Dhe që imponon të tjerëve atë që quhet gjua e urrëties që duhet ndaluar. Më falë, po këtu është elementi bazë. Ju besoj e njifti Jordan Peterson. Debati më të bukur në botë që a i ka më të shikuarin, është kur i thot një gazetare uok, i thot këtit që ti cënon, si tush ndjenjat e dikuj tjetër, dhe kuj tha, në çdo bisedë që ne bëjmë, thot, për shkak të lirisë tonë personale. Ne i cënojmë ndjenjat e tjetër kur nuk bim dhe akord me atë që thot tjetëri. Por kjo nuk duhet na ndaloj që ne të kemi lirin për të folur se vetëm ajo që kemi këtë botë, për ta përshpëtuar veten tonë dhe jetën tonë, është jemi kritik. Të kemi si të drejtën e fjalës. Ajo shpëton dhe demokracinë, ajo shpëton edhe individin, shpëton dhe gjithçka. Është korrigjimi që t'jep liria fjalës. Që do të thotë, ne nuk kemi problem se dikush do të jetë gay. Absolutisht fare. Ne kemi problem kur këta kthejnë promovimin, shoqata, i çënë për shkolla, indoktrinimi, pra indoktrinimi ose përhapja. Dhe kjo nuk është më çështje lirish. Kjo është imponim pastaj. Kjo është tamam sinkon e komunizmit. Unë kam qejt. Ku ata fusin propagandën imponuese. Unë para disa kohësh, ndoshta 3 ose 4 vjet, kam bërë një lloj editoriali ku thoja në titull, pastaj kishte një shtyllim që po ndjehemi të kompleksuar që jemi normal. Që hyqen në Shqipëri se nuk ndihesh dashur, po kur del jashtë ndihesh totalisht. Në një kuptim. Dhe çështja është që tani po promovohen filma. Në kinema doli një film tani ku jam në gjyq për atë film. Ah, okay. Je në gjyq me kush? Më ka dënuar komisioneri me një vendim që kërkoi falje. Pse luftova fort që e film mos të shihej nga fëmijët e pashoqëruar nga prindrit dhe pse kërkoja të informoheshin prindrit. Dhe fjalia që ata kanë përdorur kundër meje, okay. Është që unë thash, një fëmijë mund të turbullohet në kinema kur shef një film tillë pashoqëruar apo i shoqëruar në mënyrë aksidentale ku prindi nuk e di çfarë ti thotë e çfarë të bëj. Për shkak se subjekti ishte shumë si thosh absurd. Filmi flitse për fantashkencë, për aliene, për gjërat, në fakt nuk ishte film i tillë. Titulli që unë gjeta ke revista Pink, më famshme në botë e gejve, thoshte një film që edukon fëmijët, pra një film që edukon fëmijët, që të qenit gej është gjëja më normale e mundshme. Koncepti ishte që titulli original ishte Strange World, në Shqip e këshim bërë Botë e Mrekullueshme. A ishte Botë e Çuditshme dhe këshim vëdhet Mrekullueshme në botën. Filmi u ndalua. Okay. Isha me Pastor Akil Panon, isha me Djem Tri, me si thosh aktivistë të ndryshëm që reaguan për këtë gjë. Po unë jam sot në gjyq, në gjykatë administrative, një 50 vjet do zgjasja e gjyq. Arsyeja që jam në gjyq, më sakt, nuk është sepse unë thash të fjalë. E vërteta është që ai gjyq u duhej këtyre,
në mënyrë që të justifikonin një handicap që ta kishin me mua 10 vjet. Ah, okay. Kur ata goditën emrin tim në nivel ndërkombëtar në vitin 2022 në nëntor, bën një website të listës zezë të njerëzve të rrezikshëm në Ballkan, unë isha i pari i Shqipërisë. Dhe këtë listë kishte financuar Fondacioni Soros dhe ambasada holandeze. Kur unë reagova që doja të gjysh për shpifje, kishin stajuar fakte. Një nga provat që unë përdora kundër tyre ishte që ju s'keni një herë të vetë mendaj me, të paktën ke komisioneri kundër diskriminimit një ankesë. Okay. Atëherë thanë bëjmë një ankesë. Po komisioneri është apo ndjes, po komisioneri, komisioneri. Jo, ishte një pyetje që komisioneri është një personazh që është shumë interesant, është shumë interesant. Është jurist në profesion dhe gafat e tij juridike që kam nxjerrë në një video audio nga nuk e kemi këtu edhe ishte... nuk e kemi këtu sepse do të ndiqi live çdo kush. Jo, do doja që ta më tha mua do të çoj të heqin licencën. Më tha do të kërkoj të heqin licencën. Okej. Okay. Po i thash unë po si pse? Po the këto fjalë, po këtu jam individ, nuk jam avokat. Si avokat i thash juristit, ti gjen gjithmonë mënyrën për të shmangur dhe ruajtur edhe kur kam përshtypjen. Tash një sekond, midis juristësh dhe avokatësh, një betejë mendore ja vlen. Okej. Atë e kemi tonë. Për fatin e mirë se më mbeti pa e thënë këtë gjë, po dua ta them edhe si më thënë ta bërtas në kuptimin publik. Kjo shoqëri, sado që duket arkaike, ka në thelbin e vet, në gjenesën e vet, imunitetin ndaj produkteve, le të themi, artificiale fiziko-mendore, ose psiko... Sa mirë e the këtë fiziko-mendore. Ose psiko-mendore. E the perfekte. Që e shpëtun këta të rinjë dhe fëmijë shqiptar nga vaksinimi? Ndryshë nga italianët. Ah, okej. Më dole... Sistemi jonë në shkatëruar si morë. S'ki që kushti manipulantë. Ah, okay, në rregull. E dyta, formimi i tyre kultural. Domethënë, ti e the shumë bukur, ne kemi një lloj sitush imuniteti. Po, kemi një imunitet që vjen edhe nga koha e integrimit ton në kulturën dhe identitetin e ri europian, por edhe mbi të gjitha që është më e rëndësishme nga mënyra se si ne kemi të shpërbërë shtetin. Ne kemi të pafuqishëm. Nuk na imponon, nuk e beson njëri. Dhe kjo në një far kuptimi ka, si më thënë, është e keqe me një të pasoj. Jo, Zoti ka gjithmonë të bëjë një kompensim, të bëjë një kompensim. Ka një mënyrë për të kompensuar. Kemi mbritur në fund, çfarë do të jetë Shqipëria nesër? Un me të gjithë këtë lloj amullie që kemi nga konteksti social, nga konteksti politik, nga konteksti prindit A, prindit B, nga konteksti imunizimit që kemi, nga... Pa qenë fare patetik, pa qenë fare patetik, jam 1000% i bindur. Dhe, së tush, kështë dhe arsua që më banë në gjithë të loj rezistence, që fatin e kemi në duar tonë, atë nëjë ka kushku. Vetëm duar tonë është fatin jam. Nuk e ka ndorë fatin tonë, i keqi. Fatin tonë e kemi në duar tonë. A fuqia të keqit është heshtja jonë, mos rezistenca jonë, mos bashkimi jonë. Por kjo nuk ishtë drejtojt popullit si fjallë. Kjo drejtojt pjesës intelektuale, pjesës aktive të shoqërisë. Sepse ata mund të prodhojnë besimin të populli, po, ka një alternativë. Shqipëria ka vuajtur 33 vjetë nga mungesa sa qetës që thotë atë të cëftunë. Ka përshtypjen që do të vuajmë dhe për një kohë shumë gjatë, sepse nuk e di pse qeta ka nevojë për njerëz. Si tha ai në film, tha, kemi nevojë për bukë, tha, për... Unë jam i sigurt që po të kesh njerëzit vinë gjithë. Okej, okay. Shpresojmë që do jetë kështu, le ta mbyllim me pak optimizëm këtë 2023, i cili me thënë drejtën ka qenë goxha i turbullt në kuptimin s'ke e gjithë. S'ke parë 2024. A, pritet edhe... S'keni parë asgjë akoma. Akoma. Okay. Për fati botës dhe vendoset në Washington në nëntor 2024. I botës zgjedhjet presidenciale. Po unë pata kënaqësi që bisedova. Sa më që s'mburet luaj bilardo se unë nuk di luaj bilardo. Ne luajmë bilardo me fjalë ti bëre edhe sponde edhe karambole i luajtë të gjithë format e mundshme të lojës, edhe pse kollare jote është me simbolikën e shahut, nuk e di pse e ke zgjedhur, por sepse gjithmonë kur dal për pyetjet, çfarë do të ofrojë ardhmja? Okay. Kam gjithmonë kët kollare me vete. Është që fushaut, aty do vendoset, kush do luaj më mirë. Dhe shpresojmë që nuk do jetë një kështu shamat i shpejtë, më thënë, se pastaj po do jetë bum. Altin të uroj çdo të mirë për komplimentat, edhe për emisionin dhe për formatin, po mua pëlqeu shumë studio. Okej. Më duk sikur ishte në anglisht dhe ai logo amerikane. Meqë edhe mbien që ta përsërisë herë pas here, meqë Tirana është kaotike, New Yorku është gjithmonë ai që duket sikur është i madh, është i turbullt, është i kështu rrëmujshëm, por në fakt është i rregulluar. Për nga të gjitha pikpamjet, rregullon dhe botën ndërkohë.
Ju uroj një fundjavë të bukur. Ne do të qihemi në emisionin e fundit për këtë vit, javës tjetër, shikim këndshëm bashkë për pak. Qëndroni në më të fundit.